Hepatitet shpesh çojnë në komplikacione të rrezikshme për jetën, ndaj dhe në ditën botërore kundër tyre, qytetarëve ju janë ofruar analizat falas. Numri i rasteve të hepatitit B, që është edhe më i rrezikshmi, ka pësuar rënje, dhe sipas Institutit të Shëndetit Publik nuk ka shtim të prekjeve nga hepatitit C. Numri i rasteve me hepatit B në popullatën e përgjithshme ka pësuar një rënje. Duhet kemi parasysh që Shqipëria ka qenë një nga vendet me prevalencë më të lartë në Europë, por vazhdojmë të kemi një lloj stabilizimi në lidhje me hepatitin C. Ministri Beqaj tha se disa medikamente që luftojnë hepatitin merren falas. Kemi përfshirë në skemat tona të mjekimit, edhe në listën e rimbursimit, përfshirë dhe barnat e shtuara në vitin 2015, barnat reja të cilat janë në gjendje të mjekojnë me efektivitet ato raste kur sëmundjet kapen në state shumë të avancuara. E keqja është që hepatitet mund të shkojnë edhe në ceroza apo në tumoret mëlçisë. Mosha më e rrezikuar për hepatitet është nga 30 deri në 60 vjeç.